Oh, Fatjon. Është lokali më i bukur në blok dhe më i miri për sa i përket kreperisë. Po që kemi? Fatjon, pse këtu? Ti e di që unë nuk ja të ëmblat. Unë kam menduar dhe për të krivra ato. Ndryshe këti ti ka dan namin që është vetëm për të ëmbla, Milku. Unë jam njëna klientët më besni këtu, që kur është hapur, po ka dhe diçka tjetër këtu, që do ta shpjegoj më vonë. Është një ëmbëlsi shumë e madhe, por ideja e kam se duat bëjmë një sfidë me ty. Do bësh si të provoj si është me Lisa. Sa kemi nisur takimin direkt do të më dënosh? Ideja është këtu. Jo të dënoj, se ndoshta më dënon ti mua. Ti ashtu quajtur Don Juani që mund të kuptosh Don Juani, pse ashtu quajtur Don Juani? Ose kam qytur në asnjë vend, në asnjë moment vetëm ashtu quajtur Don Juani. Po kështu quajnë të tjerë. Po ti se ashtu quajtur. Ashtu quajturi, ndoshta nuk më rolja jo ija. Ndoshta e kena sikleti. Mi pra, mërë me që qënë kam siklet, mërë si të në dorë. Në dorë e kam. Së ka ikë në dorë. Se di, së mua së pëm duket. Si kur i lëshon gjerat. Unë më lëshoj kur nuk jam për mua, në duhet të dishtë të më besoj se ke kuptu këtë pjesë. Me si me vej, pra si me fjallë, ti nuk më, le të themi, në thojnëza, nuk më banë gjë nga mendimet të tue. Ka diçka? Këtu do e dilja, ka diçka të caktuar ku ti thua? Mbaj disa gjëra për vete. Në momentin që shikoj që mund të jenë të tepërta ose vërtet mund ta lëndojmë personin në fjalë që ashtu quajtur mund ta kem qef ose mund ta kem për zëmër dhe realisht nuk dua që të jap atë presion, disi mbaj për vete, më kupton, jo të gjitha i shpreh. Pikërisht pra nuk. Kupton ti se ti je këtu vetëm urdhra. Marrë çka marrëri një. Mos jap urdhra. Pse më shmarr kështu sikur japun urdhra? Sepse ti vetëm kërkon dhe kur vjen puna që ti do të. Po pra ja ku je. Në momentin që ti të kërkojnë diçka ti justifikohesh. U je vla çafën. Shikoj, mos kam nevojë për menu, se ti e di menun time. Por që goca është e të kriprat më shumë dhe nuk e di që ti ju mbani dhe këtë e keni specialitet. Kështu që dua më të mirën tuaj, pastaj kam menduar ti bëjmë çikata change-in, që ti bëjmë ta ndryshoj duhet ta bëj si vetja me pak fjalë. O ha, kjo o sfidën në ëmbëlsirë ose ta. Kështu që unë kam sfidë me veten, o do të bëj si vetja ty që tash ëmbëlsira ose unë ikim na përputhen. Jo. Kështu që ti se besoj që do këtë. Kështu e gjithmonë. Që do të thotë? Me kaq shumë ego që unë ta kam vlerësuar spari, po sikur po më shfaq më shumë se çka kam parë. Dhe në këtë moment po tregohesh shumë euforik. Nëse kuptoj pse. Po i vure re, unë jam shumë i hapur këtu, shumë. Edhe ti nuk ma bën këtë pjesë që unë të ndihem i, si ta themu, kupton, mbrapa të stepe, me kupton? Ndoshta është dhe fillimi dhe nuk të njoh, nuk ta njoh tipin, edhe di si jam më euforik, por që nuk e di si ta shpjegoj tamam. Një sekund, lutem. E më humbi. Rimendoj. Jo, nuk po e rimendoj, thjesht më humbi, nuk kem të rizik. Çfarë të humbi? Kështu të humbet gjithmonë situata? Po, momentet ku nuk ndihem dhe ashtë shumë mirë, po më humbet situata. Do me thënë ti s'po ndihesh mirë? Jo, nuk ka, nuk, jo dhe të rimisht jetë ti shkaktari. Kush është? Nuk ka, nuk t'jën dhe gjyra personale. A ke diçka? Qfar ke? Të shtyën, do t'a shtyën t'a kemi. Në bëndi që kamerat. Në më vështik nga e vete. Do të kjo që kam pirun, apo të kjo? Te e shkë kërti. Kështë që më E thave, nuk e ha, nuk pi të ëmbla gjëra. Po, po, nuk është totalisht e ëmbël, ka të qien pak si të athët, prandaj. Shuje dhe në zëmër? E athët? Jo, jam shumë ëmbël, ti ishe shumë shtirë të më hysh brenda në zëmër. Hej, unë ime, ta bënë në jërë këshunë të. Ja, s'ka po e bërë. Po, mirë, ja, të më bëjë dhe këshu. Së për qënë të latar, që ke këtë dëshurin me dhunë ti? Po, a shi qyrë, a manë, shi qyrë. Sa seksi e kësho? O, qënë kjo? Ndi, po në gjësë nuk më pëlqenë ma kjo mu. Baro me gjysën ti, pranda edhe të e hajtë ma. E kam pirona ti. Edhe do të më pëlqenë me se zbënë. Se ti, të pëlqenë? Pa. Këndes me kamët se unë jam tip që emocionohë shpesh. Me do fi kamra përste. Me një të prej për shumë. Shike që.
Si e për shumë për qafime normalit i përgjamu duhet t'kavish? Si e për qafime normalit? Ja, për kërgojnë. Qa është kjo? Pa më pësë shumë. Nuk më shion, e kuptan? E kuptan? E kuptava. Ashtë. Pse ka që provokuese? Unë provokuese pse? Po ti pse bje prej provokimit? Si është nga smova? Nuk je? Pak. Je bëja? Pak. Sa pak? Shumë pak. Sua? Mhm. Që ke bërë? Hajtë të një shka dhe vesh. Ma thë vesh. Dhe fik një këto kamrat ju, fik i kamrat dhe, që a keni? Gjiru, mbaroj takimi, hajtë, jemi të milke, hajtë një këte. Me letër dëmë shishma. Si do? Po se di. Më fshita me. Në më shumë. Shikojnë një vetë. Pasoj një krepe ri që bënë këtë në tira. Hajde këtu, hajde, s'ke ka nga ty, po hajde. Qa do hash? Dijove qa do? Shife vetë, qa të themu në? Ti vëdi vetëm të plasësh, mbili qikë. Po, zëtrote. To pire, to. Dhe më bërë. Ke vajtëm dhe njërë të doktori ti dhe kishe frit nga... Këtë bërë një gjilë përë, ke bërë një gjilë përë që? Nga frit të anito, thot. Po, shërin në qokolate, ku do e marrësh? Po, se di pra ti e doktoresha, ku është më mirë të bësh? Të erdi mirë që të oda fundin, apo të erdi mirë? Po normalisht, kush nuk dëmbi është mirë? Unë të kam parë, edhe kam gjuar shumë nga ti, ndërko që të kam ndjekur, dhe kur vjen puna, një është munges interesin ndaj me, që nuk t'interesan edhe këthen, hajde ham krejpën, edhe hajde luem. Ose është tipi fationi që nuk do t'ja di fare, nuk do t'be pyti atë të zë. Tonë që unë të kam në shumë konfidenca në mënyrën e mirë të fjales, unë që t'jap të loj konfidence? Po, po, nuk më intereson konfidence në momente që ti nuk din asgjë për mua. Dhe unë paka shumë, bazën e ditë të ndërën. Qa du t'pjës ti, si e me mesh, hajde, apo t'a bikë të pjëtja? Me Lisa, si e në lidhe me mesh, kujti? Êshtë shumë e që diqme, sepse unë jam gjithë më ndryshe. Varet nga... Me mua si e? Shumë më shumë afert nga që më mori mendja. E shikon që unë di si, me këtë loj sjelje, të kam bërë jo për vete, për ndezat të motorët? Shka, për ishi njështë në ndje. Bo. O sa gënjenë, mama. Pushoj zamra, ore. O sa gënjenë, mama. Vjedorë. Thuaj të vërtetën. Për zotin s'po ndje gja. Qëfar që mënë ti konkretisht ledhatim? Unë anëm për te të gjithave gjërave e vlerësoj shumë dhe ka një vënd shumë të veçan të mua, si Fatjanë. Pavarësi se bën Ana, ja, do me thënë, thelbi është Ana këtu, që ke parti që është ledha tu, jo, më digjët e një fundë. Nuk e kisha, po kjo është problemi, pra se ti që mua bedendi, unë nuk e kam mire me Ana. Mirë, ja, unë po të themë që të kuptosh thelbin, unë ndoshta nuk e kam të mirë, ndoshta e kam shumë të keqe, po fundja unë kjo jam, nuk e lejoj dot që ta shikoj këtë pjesë. Qa me ndonë ti me aqë, mi është zagonin shumë pak që një të konë, që unë mund të kemi defekt. Pjesën e për kardelis. Ke derdhur në një herë lot nga dhimbja për një femër më troq, të pjat një morë. Jo, nuk kam derdhur asë njërë lot nga dhimbja për një femër, se po të dirja lot nga dhimbja për një femër, do isha me atë femër. Atëherë do si edhe challenge-in. Sfida është një krep shumë i malë. Ke sfida marrosh për mëna 30 minutave. Nuk ke nimin asë funda jetë tek pulverë. Ke drejtën vetëm me pi ujë. Po më rruve mërë në gjysorët, e ke falës. Qa do e që është ti? Ti bëj qik masaj marri vetën? Po është ajo Fationi? Që është ashtë ta më shpejt, bërë në gjysomore, këshu që e mos... Por fare, tani. Tuku. Mm-hmm.
Ma pa ush këta. Shko që ke bërë? Ha. Shko? E ke patë se bëjnë një një jo jo? E bëra si ta indianët. Pa të bo nuk rri. Pa që të jam e të bërë. Jo. Në mirë, ma përbën të ti. Hiqe, nuk të bëjnë roba. Bëtë omë nuk të bëjnë roba. Mirë, të bëjnë omë të i pasi. Po. Hiqe. Mirë shë nga qimë, mirë, mashallah. Mashallah. Ajtë, për të cikë. Do të rëzosh? Qimë futem këtë meselej dhe të dërëzohem unë. Do të rëzosh? Do të rëzosh? Do të rëzosh qimë. Zë unë se kam bëndë. Unë të dërëzohem kur, me këtë. Do të rëzosh? Pasë të dërëzohem, pra. E, shiko, a do më bëjë zi vetë jam? Fabian, të lejtë po. Edhe se të kanë anë klientë të mirë, t'i lojnë e 5 minuta më shumë, po... Ka që kërë kërë... Po ma mori më ndin këtë dhe kësha ngrën të gjithë. Okej, fitove. Në sekundë. Oh, fiki kamerat. Që do loj puthja, po përqafimin, takimet tjera me qdo loj fejma që ti t'kesh, nuk të lejohet. Bilë, mbaro i klipi. Më t'gjohë më aksa. Unë nuk do t'a bëja, nëse ti, si t'a thash dhe njerë, kishë arë vetë për mua. Okej, bëmë këshu. Se mu si bërë... A, jasë. A, pra, si dojnë nëmë? Po të thoja, që nëse ti e shikon që unë ledhatohem me një tjetër, kitë drejtë të thysh dhe njimin. Përke? Përra në dashurjesh. Oooo! Trafikat, në shurja si me gjithë përpazit. Pas ke mu si barë, do. E, ti më duke të njëmë për vete dhe janë gjithë tjeve gjithë mundë, s'po marrë veshë. E, pi që i kuj. Që e vi? A për do këti? Ja, një ti. E, më bëzë një kamerë të zonë. Ikë barua. Ma, të vishë këtë i me mua. Atë të këndu qëka të veshë. Qo do më të veshë në pojtë? Qështë e gjithë të shka? Po i këllara në ratë! Stop. Maroj. Publicitet.